Përshëndetje ndëruar shikues, jemi drejt për drejt me lajmet Express të orës 13:07. Një person i moshës 49 vjeçar ka humbur jetën sot në një aksident trafiku në rrugën Prishtinë-Gjilan, konkretisht në Kishnicë. Aksidenti ka ndodhur mes një kamioni dhe një veture. Lajmin për gazetën Express e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Prishtinës, Agron Borovci. Rreth orës 9 është pranuar informata për një aksident trafiku rrugor të ndodhur në rrugën magistrale Prishtinë-Gjilan, respektivisht në fshatin Kishnicë. Nga informatat e para, bëhet e ditur se në aksident janë përfshirë një veturë dhe një kamion dhe si pasoj një person, mashkull 49 vjeç, ka humbur jetën, ka thënë Borovci. Policia ka dalë në vendin e ngjarjes dhe po ndërmerr masat e nevojshme për lehtësimin e qarkullimit rrugor, si dhe ka nisur punën për hetimin e shkaqeve që kanë sjellë deri te aksidenti, është shprehur ai. E në shtëpinë e tij në Gjilan, është gjetur i alivanosur edhe një 81 vjeçar për shkak të personave të maskuar që hynë gjatë kohës kur po flinte. Të njëjtin hajna dyshohet se e lënduan dhe vodhën gjysende ende të paidentifikuara. Viktima ka marrë trajtim mjekësor, ndërkohë njësitë policore kanë nisur hetimet për zbardhjen e këtij rasti. Lëndime kishin pësuar edhe pjestar të këforit në protestën e 29 majt në komunën e Zveçanit, njërit prej tyre tashmë i është amputuar këmbë. Kështu ka njoftuar Ministria Mbrojtjes Kombëtare të Hungarisë. Si pas tyre, nga 27 ushtarët e plagosur, dy janë në gjendje të rëndë dhe njërit prej tyre i është amputuar këmbë. Pavarësisht nivelit të lartë të kujdesit mjekësor, pas një konsultimi para prak me pacientin, duke marë parasysh rezultatet e trajtimeve të ofruara që nga lëndimi, një nga rastet e kishte të obligueshme amputimin e një gjymtyre, e cila u krye të premte në Institutin Kombëtar të Rehabilitimit Mjekësor, thuhet në njoftimin e Ministrisë Kombëtare Hungareze. Në munges të kuorumit ka dështuar të mbahet mbledhja kryesisë kuvendit të Kosovës, shefja e grupit parlamentar të lëvizjes dhe vendosje Mimoza Akusari Lila, tha se për kundër dështimit të mbledhje dhe ata do të vazhdojnë punën ashtu si që e lejon kushtetuta. Jo, absolutisht, kuvendi për shpërbërje duhet të ketë dy të tretat, ne nuk shohim se ka të lashen kuvend përveç se ato që po i kryon opozita të paqena, por pra po e them që puna janë me pozitën apo me numrin e shumicës së thjeshtë do të vazhdoj. Sesioni pranveror vazhdon punën deri në fund të korrikut dhe pastaj në gusht do të shkojmë në pushim siç do vit tjetër, siç është e paraqitur. Duhet të shpërbëhet sa më parë. I kemi dhënë edhe mundësinë dhe kryeministrit nga java e kaluara ose ta shpërbëjë kuvendin ose t'ia dërheqë dhe kuar që vendi ynë Republika e Kosovës të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Ju e shihni që po hyjm çdo ditë më shumë po thellojnë kriza. Ju ishin edhe marrëzi që i bën qeveritarët tonë, karshi partnerëve tonë, ndërkombëtarë. Ju ishin se çdo ditë më shumë tashmë vendi ynë po sankcionohet, qofshin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Bashkimi Evropian dhe nga vendet e Bashkimit Evropian veç e veç. Çdo ditë kemi lajme që vendet veç e veç, siç ishte Gjermania para dy ditëve dhe besoj edhe vendet tjera, vijnë po marrin masa restriksione ndaj Republikës së Kosovës. Megjithatë, kuvendi ka vazhduar punën, ligjvënësit sot janë mbledhur për dy seanca, njërin të jashtëzakonshme. Por fillimisht shqyrtuan pikat e papërfunduara. Ekonomike dhe duke po që kjo qeveri asnjë politikë fiskale nuk e sjell për të lehtësuar dhe duke po që vetëm kur vjen problemit e dera, atëherë i trajtojnë këto probleme, siç ka ndodhur edhe me ligjin për tatimin në pronë. Ne dim shumë mirë që ministri s'ka qenë asnjëherë as i informuar, e lejmo që do të ketë rritje të tatimin në pronë. Ne kemi ngritë shqecimet tona, edhe në komision, po shihet qartë që një vesh i ka hi, një vesh i ka dalë. Dhe fatkeqësisht kush do të vej pasojat, do të vej vetëm qytetari në fund të ditës. Sepse që nga fillimi edhe të vetë vlerësimi i pronave kanë qenë indikator që është vlerësuar gabimisht dhe kemi ngrit këtë shqetësim edhe matutje. E ka zgjedhë formën si që ka zgjedhë me këtë draft ligj për të prezentuar para kuvendit Kosovës
dhe fatkeqësisht po shihet qartë që nuk ka ekip, nuk ka dije që të zgjidhë problemet dhe shqetësimet e qytetarëve. Përkundrazi, ato vetëm se pra rrit dhe pra vështirëson qytetarëve. Duke u hy në përmbajtje. Spore, dim shumë mirë që e ministri bujqësis, pyltaris dhe zhvillimit rural, Faton Peci, ka ndarë sot një lajmë shumë të mirë për fermerët. A i ka bërë publik vegzën në cilën fermerët mund të aplikojnë për programin 6 mujor të pagesave direkte. Programi përfshin qumësht si pasilsis, therje të raportuara, akuakultur, viqa për majmëri dhe zoq për majmëri. Për shkak të ngritjes o temperaturave, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik të Kosovës ka publikuar një njoftim për qytetarët që të kenë kujdes gjatë ditës për shkak të temperaturave të larta. IKSHPK ka njoftuar për disa masa rekomanduese për shëndetin e personave më të moshuar dhe atyre me sëmundje kardiovaskulare dhe sëmundje të tjera kronike. Personat e moshuar asesi nuk duhet të ekspozohen në rrezet e diellit në intervalin kohor prej orës 10 deri në orën 17, sidomos jo të moshuarit me sëmundje të zemrës ose ata me diabet. Gjatë daljes nga shtëpia, të moshuarit detyrimisht duhet të ambrojnë kokën me kapel ose shall, rrobat duhet të jenë të holla, komode, prej liri ose pambuku dhe me ngjyra të qelta. Dëruar shikues, ishte kjo një përmbledhje e zhvillimeve kryesore të deri tani, ju vazhdonit na ndiqni, ndërkaq që nga u miru pafshim.